Mirë, jemi rikthyer. Jemi rikthyer dhe kur vim pas ofertave, shkojmë në oferta prapë, sigurisht, sepse është koha për të dhënë ofertat e Vox Electronic. Jemi te këndi më i preferuar i zonjës Gjolta, dhe kjo është. Te këndi dhuratave për vitin e ri. Ja, pik. Pik. Sepse është kënd pik.com madje. Dhurata.com. Është ky vend realisht i duhur për të gjithë ju që jeni duke na ndjekur në këtë moment. Ju e dini shumë mirë që elektroshtëpiakët e vogla janë të nevojshme dhe Vox Electronic sjell gamën më të gjerë të elektroshtëpiakëve që mund të gjeni në vendin tonë. Dhe janë të gjitha të bukura, janë të gjitha të mrekullueshme, shumë cilësore dhe janë të gjitha me 60% dhuratë, deri në 60% ulje. Pra, praktikisht dhuratë i bie, se kur është ulje është dhuratë. Deri në fund të vitit, Vox Electronic ka ulje deri në 60% për të gjitha elektroshtëpiakët që ka në sallonat e veta. Do të thonë, Vox Electronic edhe Blersi i dhuron. Po. 20% apo 60%? 60% imagjinoje. Nga paratë e dhuratës. Eksakt. Do të thonë, një në ty. Bën po. Një dhuratë dhe ke marrë vetë. Do ke marrë vetë. Po. Dhe do të mjaftoj apo ato kutitë e bukura siç janë. Justifikojnë komplet aparatin që kam brenda. Mjafton një dhuratë, një kordel i kuq dhe je shumë nderuar. Ja, e paska bërë zgjedhjen e duhur, zonja Vjolta, e paska zgjidhur muhabetin e dhuratave të fund vitit. Bëjeni edhe ju këtë për dhurata krishtlindjesh, për fund vit, duhet pa tjetër të bëni elektroshtëpiakët e tila të vogla, të cilat ato të cilat doja u dhuroni dhe ja u din shumë, po shumë për nderë, dhe më besoni të kushtojnë aq lirë sa të bleni palë qorape. Disa për tyre, ju betohem për këtë, sepse uljet janë deri në 60%. Imaginoni, dhe më thonë që pra ulje shbën Vox Electronic. Por, ku e gjeni Vox Electronic? E gjeni tek shkolla Vasil Shanto, në krah të shkollës Vasil Shanto, si shto dhune Vilca. Ke stacion për balë stacionit autobuzit. Exakt. Përveç kësaj e gjeni dhe tek Prestige Home, por mund të gjeni dhe në qytetet të tjera, si në Gjirokastër, në Fier, në Sarand, në Vlor. Pra mund të gjeni në shumë prej qyteteve kryesore të vëndit tonë. Njëkosisht mund të gjeni ku do që jeni, në përmjet adresave online. Unë e theksoj shumë pjesën e faqes online në Instagram dhe në Facebook Electro One Shop. Aty mund të klikoni, mund të informoni, mund të blini, të bëni porosi dhe ju vini në shtëpi tuaja me zero kosto ekstra. E njëta që ndodh edhe të foxelectronic.al. Por mund edhe të telefononi në numërin e telefonit 067 20 25 75. E thash mirë? E thash mirë? Ja ta si, po, e pas kam thënë mirë. 067 20 20 575 është numri në cilin ju duhet telefononi për të marrë ofertën e radhës, për të marrë informacion për gjithçka që ka të bëjë Vox Electronic. Është zgjedhja juaj, është zgjedhja duhet Vox Electronic. Dhe mund të zgjidhni edhe ngjyrën, a? E ka gam të ngjyrave. Po për krishtlindje dhe për vitoria nuk shkon ngjyra e kuqe? Shkon. Bashkë me atë lulen e. Por ja shto këtu ku është pjesa inoksit, megjithatë prapë kjo ka këtë pjesën e zezë, mund të zgjidhësh. Një gjë kam parë tek elektroshtëpiakët e Vox Electronic, të gjitha janë, përveç se janë super fuqishme, super cilësore, por janë të bukura, janë menduar mirë kur janë krijuar. Ose boll vuajmë ne, boll vjersitim ne. Në fakt nga të kthem kokën. Të shohim gjëra të bukura. Mirë, do shkojmë tani tek këndi gatimit me zonjën Vjolca. Do bëjmë tavolinë e gatimit praktikisht, sepse ishim shumë larg. Dhe zonja Vjolca ka startuar me recetën e dytë, që është një supë me kos. Shumë mirë, apo duhet për të ngrohur parku në këtë ditë të ftohta në të drejtë. Po, jam shumë dakord. Si do ta realizojmë zonja Vjolca? Do shohim grafikën fillimisht. Këtu un kam vendosur lëngun e perimeve. Po. I kam zier perimet, e kam kulluar. Dhe tani do të vazhdojmë me sillçik grirsen e qepës. Po, patjetër, të vogla. Të vogla, në? Po. Ja ta kemi këtë që është 3-1. Në fakt imagjinoni, çmimi është fantastik, por e merrni me deri në 60% ulje. Tani sa është ulja për këtë nuk e di. Do ta shoh. Do ta shoh si mbaj më mirë. Se ka e shumë. Shiko, ti ke shumë të drejtë. Ti nuk je shitse. Jo, po, duhet t'i shoh sepse i kam 31.000 lek kushton me çmimin real. Pra 3.100 lek. Atëherë, dhe... i 18.000 lek kësaj? Do t'i jeni, tani nuk e ditë me sa skonto është kjo, se jo të gjitha janë 60%, po ta marim ha? Një mesatare duhet tjetë. 6.3.18. 55.000 lek. Pesoj, apo më shumë. Më lirë, më lirë, ha? Që i bje? Sa ishte kjo? Kjo ishte 31. 31,
i bie ke 13, mos është dhe 12 pikë ca qindarka. Do ma thonë pastaj se sa është realisht me ulje, tja u them fix, po besoj ti... Zëre se ta kanë falë. Zëre se ta kanë falë. Janë edhe këto tre objektet fantastike që ka, pra edhe për të miksuar, edhe për të bërë krem, pra pjesën e supës, por mbi të gjitha është edhe gjerësja. Për të kësyrën, po, në kremën në pure, po. Të masakroj këtë... Po, sigurisht. Të masakroj, o? Masakroj. Hedhim dy lukë vaj, për është dhe se në fund do të hedhim dhe një qikë gjerë. Sa ime duhet apo këri? Edhe një qikë. Mjafton, mjafton, mjafton. Të thash, të masakroj, këto ke thash. Ja, është. Jo e ke masakruar, po e ke masakruar vërtet. Tani të shojmë grafikën. Për bërësit të cilët ju ne bëjitën për të realizuar recetën... Jo, kjo është receta e parë. Kjo është receta e dytë. Po, po, jo, më nëzorën grafikën e ka buar. Gjera të bëllë si ta. Sup me kosë është receta e dytë për sot. Për të realizuar këtë recetë, ju ne bëjitën 2 lukë gjele me vaj ulliri ekstra i virgjën nga konad. Po ju duhet një qepe vogël, ju duhet 4 thelpi hudhër, 3-4 lukë gjele me oriz olim, 800 ml lëngë perimesh, 1 lukë gjysmë gjele me miel, 400 gram kosë. Ndërko, vazhdonë. Receta duhet kripë dhe piperizi, ju nevojitet ara moskar, nene gjiku, sigurisht dhe 2-3 lukë gjele me lëngë limoni, 2 lukë gjele me gjallë dhe gjysmë lukë qaj me piper të kuqë. Dhe më thuaj cili nga këto përbërës ti nuk kënë shpi? Të gjitha janë shpi. Mund të kesh të shpi dhe thu, pu, që du s'kam qa ha, me qa mund të shoqëroj këtë musaka, apo me qa mund të shoqëroj këtë bërekun, diku ku duhet një supë. Që mos ta hash kosin ashtu, ne e kemi kombinuar, harmonizuar të gjitha këto përbërës që shkojnë shkëllqyshëm këtu në tenxhere me njëra tjetrën dhe provojnë njërë se nuk do zgënjeheni. Pa ulisim qepën, duke hedhur dhe hudrën. Do ma shpesh që ka të ulisim? Pa tjetër, në vëndë. Këtu pra kemi 800 ml lëngë perimesh. Për vegetarianët është një gatim i shkëlqyer. Nëse han diçka perime apo ku ta diun që kanë vendosur të han atë ditë. Nuk më duke shmirë fare sot. Nuk jam. Se kemi marrë vetën e poma. Majë pashu së fëqështë. Hedhim dhe orizin në këtë moment. E shprajmë gjithmonë. Po. Dhe vetë kompania e shkruan etiketë që e shplajmë para se ta gatuajmë. Olimi gjithmonë e rekomandon të gjë, orizi olim. E me që jemi këtu do më lejosh vetëm pak sekonda, zonja Vjoca, që them shikuesve që nëse keni nevoj dhe nëse duhet të konsumoni karbohidrate, duhet zgjidhni një orizin se është karbohidrat shumë i mirë për trupin tonë, një filxhan. Aj sa odhëm ne praktikisht me oriz mjafton për nevoja tuaj ditore të karbohidrateve. Dhe kur zgjidhni orizin olim, pastaj jeni më të sigurt për shkak të cilësisë së produktit. Orizi olim është, si që quajnë unë ndryshë, orizi qelibar, sepse është jashtëzakonisht shumë i pastër, ka një përmbajtje të lartë në fibra dhe përveç kësaj ka një përmbajtje të lartë me fosfor dhe me vitamin B dhe ka kaq shumë përmbajtje të larta, por ka dhe mungesë, një gjë që ne na bën shumë mirë që mungon në atë oriz, që është kolesteroli, pra nuk ka kolesterol, shqyqy që nuk ka, është testuar për dhe kryuar për të patu një shije maksimale dhe një shije të këndshme, pa tjetër, por edhe të shëndeshme. Kështu që zidhi orizin olim, siguria një kompanijet madhe, një emrit madhe si që është olim. Hedh pak fare krypë këtu. Shumë pak. Se kam hedhur dhe perimeve gjatë zirjes. Dhe, kur qepat jetë zbutur, sigurisht nuk do japim gjyrë, për arsye se do të bëjmë një supë me kosë dhe do të ketë në gjyrën të barë, hedhim lëngun e perimeve. Pa tjetë. Tjetin zetë. Po, sigurisht. Dhe me njëherë këtu vazhdojmë zirja. Orizi duhet 14-16 minuta
Mirë e thash? Po, kashëm... Jo, 12 dhe 14. Po, 12 dhe 14 minuta që të zjej. Atëherë e lëmë këtu që të zjej. Në regu. Lëmë rizin që të zjej, me dërkome të pjesën tjetër jam kurios për të parë se shdo bësh. Ta shtrydhim limonin? Po, do të shtrydhësh limonin. Tani këtu do të hedhë pak gjallë. Dy luk gjelle i bje që në qdo pjatë ne do të hedhim një luk qaja. Kjo nuk është më pak se ne do hedhim këta. Dhe kur gjallë për të pretet, do të hedhim një gjysëm luge me piper të kuqë. Okay. Një qik më vonë këtu, tek supa, do të jetë pak në një qikë. Rofshë, ba? Këtu kemi kosë, zakonëshëm. Dhe te kosi, ne do të hedhim një lugë e gjysë mjellë. E të razoj mjellin me telë. Teldore, do të telenësh. Teldore. Me bëhet një masë kremoze. Po. Ta lërgujmë të? Dhe i dhe këtu. E kemi gati. E largojmë edhe këta, hara moskat në duhet, piperi në duhet, pak në në gjik në duhet, po po e largojmë. Po gjallin? Jo, gjallin në duhet. Gjallin e kemi këtu, jo. A, s'na duhet ajo, okej, ta largojmë. Të mund të largojmë, për lash, lërë mbrapa. Ta lërë këtu mbrapa, gjithësi. Po. Ndërko, e kini të gjuar atë fjallën në urët, ose fjallën në urët, atë batutën që ju thëmë njëri tjetit, o yll. E përdoj njëri këtë televizion shpesh, o yll, ose o yje. E në fakt, merë vlerë shumë në këtë studio kjo shpreje, sepse unë dhe zonja vjo këtajmi yje, kjo është pak për e sigur. Por përveç kësajt, kemi dhe një yll tjetër, i cili në mbështetë dhe në shëndrin më shumë në studio, si që është makaronat Stella. Makaronat Stella, të ndaj e lida sepse ka në emrin Stella, janë produkti duhur për ju që preferoni makaronat të... Le ta quajmë këtë recetë fantastike dhe gama e makaronave Stella është aq e madhe sa nuk e keni idenë, pra ka çifta lloje të mundshme dhe makaronat të cilat mund mos e marr mendja që mund të ekzistojnë janë në logon Stella. Të gjitha mund të gjeni në çdo supermarket në kryeqytet dhe më tej në të gjithë Shqipërinë. Në fakt, makaronat të cilat janë shumë të shijshme, gatuhen shumë thjesht, por mbi të gjitha se duhet ta theksoj këtë se epiqendra e çfarëdo lloj gjëje epiqendra, ta heq të fjallën para, se kjo fjallë epiqendra në kujton të gjera të kia. Pra, fail bilit a quen i gjithë shkaje të shfar duhet të themi për saj për këtë makaronave Stella, përveç gamës e gjithë shkaje tjetër, është që kanë përbërje, pra bëhen me mjell bulguri, që i bëhen shumë të shëndeshme, se sa të gjitha lojet e makaronave që ju mund të gjeni në treg ditën e sotme, edhe nesër, edhe pas nesër, edhe për një kohë shumë qafë në të treg. Kështu që zgjidhni Stella për gjithë ju që dëshironi të konsumoni pasta. Shumë bukur. Tani, se që shikoni, për të shoqëruar musakan në patate, Mustafan, mund të përdorim një supë, çfarë supë të dëshironi ju, po do të shkon të shumë edhe me një salatë pustinës. Po. Një lakër të bardhë. Sa minuta kemi regjia? Tu nga ka të pruar qik salat, po? E vendosim të këta. Lakër të kuqe. Kemi 3 minuta i gjysë. Po mirë më mbaru, vëmë për 3 minuta i gjysë. Ja. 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 Po ja. Riku. Salat për të tërë. Për të gjithë, madje. Një qik një tas aty, shpejt e shpejt. Ja. Tas të madhë, zonja Vilca? Po, këtët një, jo, këtët të voglin. Bukër fare. Shumë. Të që pak më safarë? Tani kemi këtu dy lugë uthu. Dy lugë limon. Limon, po. Pak kripë. Vaj u liri.
edhe një qik piper që ahet Albani. Po, ja, edhe tani. Dhe i trazojmë. Po. A i tjetëri tjetër? Ja. Ja dhe gjallë është gati. Hedhim qik armeskat. Ja të kështë dhe musakaja fantastike që zonja Vjolca ka realizuar ditën e sotme. Ska gjë. Tani, a mund të hedhëm? Të gjitha këto i largojmë. Po. Dërdojmë vetë piperin. Po. E kuqë. Largojmë të këtij. Edhe njerë të aprovoj, pak. Po. Si duket? Si duket bathët? Shtë të themë, thuaj, shtë të më lojisë. Mos lëvizni nga masat, ashtu si që ja u kam dhënu, sepse është një supë që në një kohë të ftohtë, po, shumë mirë. Edhe qikë, edhe qikë. Dhe në qikë, se për atë që e kishtë në zirën pjatu, është salate, ajo është tasi për bashkët. Në hënde, ha, mirë, oki, ha, dhe aja për dhe të tjerëve. Zdoja që të përharin salatë. Se asë kur se ha salatët, o, kemi një që hapo, haroba. Haroba, kemi një që hapet e salatë. Me të dy, ne dy nuk quemi. Ka që mi aftonë. Mirë. Edhe të. Oke. Ku dhe ta servim supën? Në tasi? Në një pjatë, ose në tasë, ku duashti, ose ato pjatët e... Që thella, me grofën e vetë, po. Kjo me grofë? Po. Ja, e largojnë, gjalpin, hedhim piperin e kuqë, dhe i frazojmë këshu që mos të nëzijet, e? Po. Nuk vjetë më në zjarë. Tani kjo do të marrë një valë për njërë zbëtetës. Marrë një valën, leta lëmë të marrë valën, se ju them shikuesve që nëse dëshironi pa diskutim, të ishtoni shije edhe ushqimeve tuaja, recetave tuaja, pa diskutim që datot ose tabletat Divela, kjo kompanija madhe italiane cilja i ka sjellë në Shqipëri, janë zgjedhja juaj e parë. Duhet pa tjetër të zgjidhni në treg i gjeni tabletat pule dhe tabletat e vicit, të cilat ju nevojiten për t'i shtuar shijen, janë miksuar, dhe më thonë, teknologjia më e mirë, mishi më e mirë, erzat më të mira në një tablet të vetme. Imagino t'i kesh gjitha në kaq pak gjë të vogël që e hedh aty brenda në gatimin tënd dhe
shpërthen aroma dhe shijet pafund. Është e vërtet, unë sot nëse supën ta kisha me perime, po, do kisha hedhur patjetër. Do kisha hedhur një erën prej dadave, ose të mishit ose të pulës. E vërtet. Kjo supë nuk mund ta bëj. Jo, nuk e mund. Aty ku nuk e bën, nuk e bën, po. Por shumicën e produkteve që ju konsumoni mund t'i shoqëroni, mund t'i gatuani me tabletat Divella. Unë e kam thënë, emri është shumë i rëndësishëm. Emri certifikon cilësinë e produktit. Divella është një emër jashtëzakonisht shumë i madh dhe i njohur në botën e kulinarisë, kështu që vetëm kaq po të them, unë mjafton që ju të siguroheni për cilësinë fantastike të këtij produkti. Dhe supa është gati dhe është bërë një supë krem kurno. Supë për kokë supës. Po. Paketër. Ty të lumshin duart. Faleminderit shumë për gjitha recetat që ti sjell zonja Vjollca. Ne dhe një luk me çaj me këtë me gjalpi. Ndërkohë ne do shkojmë publicitet. Aq. Do rikthehemi vetëm pas pak. Mirë. Thuaj postulatin të dashur. Ne bashkë ju papshim. Kthehemi pas pak publicitet. Ju bëft mirë.